Ale jot me ja kontrollu burrit telefonin nëse s'ke besim në të. Po qysh jam marrë, dhe me dhonë ty raport të i sabë hakshëm. Burri dhëtë me dhonë grus raport, se të vjen hakshëm, si kur komandantit të shtërisë. Prej sabajt, ku kam shku, me kanë kam lejt, me kanë konfolit, që ka konfolit. E numrat e mesajt, ka i të mërë për të përqeki, se së në shkon burri në gjenet, pa të kalëzu të mesajat, e pa të kalë telefonin. Pasha zotin. Bana një telefon tjetër, më sta din gruja. Je më sta din gruja, për nuk është pun e grus, kjo është likshti e burrit dhe likshti e grus. Nuk është pun e grus me kontrolu telefon e burrit. Burri, a do të më tut për gruja, a do të më tut për zotit, kryusit, grusit e emit. Kushe gruja, bre? Që pa thuti bëdhe telefonat tjere, që ka më rështë gruja? E Allah, e ka burat meqëm që. Për që më rështë gruja, runa zëtë e tri tjera e bën, edhe 30 gradë zezën. Me ka i paftyra. Pra nësi tutet a i zotit, nuk dhvi telefoni kur gjo. Nësi rëgjë tutet zotit, sa dush telefonë edhe nëse në gjëtë, në e farë qipi mja për cilë, të sigur policia në stëpë ka qëkan, e ki këtë. Veq e hupë respektin të ndaj burrit. E humbë edhe zbeh dashurinë, sepse nuk ka mundësi burri me një vetën rahat, kur gruja e veshgën e për cilë, nësë të katëror, e që ka bone, e me konë folje, kush ke qaj, e qaj the, hajtajt me kanë kjetë të bisedu, a më tash ju telefonin, e ku jem mëne? Unë jam e më para shërbimin sekreta, jem para prokurorisa, para ku jem mëne? A nuk kom liri të e mënuna? Kjo është padrejsi e grusë, është zullumë. Dhe mi të zotët gruja, jë gjelëzia, ta në qka gjelëzia në pas gjelëzit, dhe mi hamërë kryt njerit për gjelëzia, pa e kafajt ka halit. Burë kafajt. Telefonin ta më se prek. Në dyjsh në fidhjerë, dikën ka pëthera, s'ka problem. Se bashkë e kjenëna. Ka pëthera telefon që orëna, që të e launin. Dërsa ti me marë telefonin. E më interesu me shdo bisje që bëjone me njerëz. Ajo është trektar, ajo tjetër është ku dihune në nëpun, s'ka kolegë, ka punë në vlarë, njerëzit edhe vinë të shpia dhe prapë se prapë dhe të rohen për punë, më ndrejqë punë të për shpise me të bisedume, subhanë Allah. Këtë që është ke punë?